Kjo qeveri, edhe kjo kuvend, asë njëherë nuk ka pas kontakte me neve, sepse ne, si organizata dola nga lufta, ka edhe shkresa apo e majle që ju kemi dërgu dhe kam përgjigjë. Neve na e mirë që presidenti Askokut, një e majlë që ja dërguam dje, për takim, që neve jemi shqetsuar që kemi orë pikrisht për ligjin që u bo kundrëlishëm i pagës minimale që i heqë veteran të luftës nga beneficionit që në ligjë tha që mund t'jetë më i madhë, për nuk mund t'jetë më i vogël se paga minimale, dhe në armi që u përgjith shpejt, dhe ne i paraqitëm gjitha shqetësime tona qoftë për veteranët e luftës, qoftë për familjet e dëshmorëve, qoftë për invalidët që kjo qeveri që dy vite gjysë pas protezat nuk jam rregulluar.